Përshëndetje, Employment CDA. Edhe pse ndodhi 5 vjet më parë, në pushimet e mia të fundit në plazh të Slovenisë. Unë shkova për të vizituar kumbarin tem në Buj, jo larg nga Slovenia. Unë bëja pushime atje çdo vit, për 10 ditë. Atë verë gjeta edhe shokun tim, të quajtur Sual, një djalë 18 vjeçar, duke vizituar kumbarin tim. Në fatet ne u bëm meq dhe meq të vërtet, si ku njëshim 3 vitesh. Mbaj mend, ishte e djelë, një ditë e mrekullueshme, dhe e bukur, tamam, për të shkuar në plazh. Me sugjerimin e Suadit që të shkojmë në plazh, një 10 kilometra larg Bujës. U përgjigja pozitivisht dhe shkuam bashkë me Suadin. Plazhi është aq i mbushur me njerëz, sa mezi gjenë një vend të lirë për të ushtrirë. Në një moment, i kërkova Suadit të hidhej në një plazh tjetër, rreth 500 metra larg plazhit ton që shkonim gjithmonë. Ai pranoi propozimin tim dhe u drejtuam në pjesën tjetër, ku njerëzit laheshin pa asgjë. Pasi mbërrita atje, hezitova për një kohë të gjatë të heqja rrobat e mia, por duke parë që Suadi tashmë e kishte bërë këta, inkurajova veten dhe bëra edhe unë të njëjtën gjë si ai. Ne luajtëm letra për një orë dhe pastaj ushtrim dhe flinim në plazh. Nuk e di saktësisht, për mund të kishte kaluar një orë. Na mbyllte veshët zhurma e muzikës që ishte tepër e fortë, nga magnetofoni, që na mbërrinte pranë. Një bjondeje të bukur, rreth 18 vjeçare, me flokë të gjata dhe bjonde, me pelë të hollë dhe fytyrë të bukur e të bardhë. Kërkoj falje që të zgjova me muzikë shumë të lartë. Dhe nga reagimi yt të dukej se kishte një ëndër të bukur. Mund të jetë unë shtova, pra të të njihemi. Unë jam Drina, dhe si quhen dy emrat tuaj. Unë jam Andi dhe shoku im është Suadi. Me një herë pas kësaj, na erdi Drina, dhe filloi të na ngacmonte. Pse shkopat e juaj janë të ngritur, dhe ishin në ngritje të plotë. Drina ishte një vajzë fortë në atë punën, shihej se ja kishin kryer atë punën shumë të tjerë. U dhe shoku em u fotëm në aksion, sa më shpejt, që të mos humbnim kohë dhe të themi të vërtetën. Nuk mund të ishim të qetë, as kur ishim të tre, pa rroba, në trok. Dhe teksa shenim shumë meshkuj që e të rrisnim Drinën për ta kënaqur. Unë isha i pari që reagova, Drinën e tërhoqa drejt meje. Sikur ajo e dente se çfarë doja. Ajo kapi me një herë majën e shkopi, me të dyja duart, dhe e futi në gojë. Ndërsa ajo për i lepinte ëmbël, shoku em Suadi për i binte Drinës me shkopin e ti, super të gjatë.
Drina u gëzua pa mas, si ishte mbushur nga të dyja anët, si për para, ashtu edhe prapa. Ndjeva se do të mbaraja, po derdhesha, dhe ndjenjat e mia u kthyen në realitet. Brenda pak sekundash, lëngu i nxehtë po vëlante nga topuzi i shkopit tem, si një vulkan i nxehtë. Lëngu rrethe aq me bollak, sa as nuk e dija se nga vete, ka shumë lëng nga mua. Më dukej se mund të mbushja një gotë me lëngun e verdhën. Por drina e kapi të gjitha të, duke mos e lejuar, që as një pikë të ikte në anën tjetër. Nga mbrapa, drinës po i fute i shkopi i suadit, si i tërbuar. Sa më shumë që e shtynte, bi shkap ashtë më shumë për teste ajo. Duke a futur edhe për para edhe mbrapa. Aqë shumë për tiste ajo, nga lumturia dhe kënaqësia. Nga shpreja e fityrës së suadit pura re, sa e do të dirë dhe qper. Kështu ndodhe, a i nëzori shkupin e ti dhe derdhe një lëm lëng të thrash, si puna e krem panas, mbi modat e drinas, ishte ndjesia shumë e madhe atë ditë. Të tre u hadhëm në ujë, u lëm, luajtëm, një loj letrash, dhe pas kësaj, deri në perëndim të diellit, unë dhe suati e bëm atë punën me drinën, edhe dyherë të tjera. Në ndarjen, në mbrëmje, ramda kërë. Të takoheshim të nesërmen, në të njëjtin vend. Pastaj ajo këndoi këngën më të bukur, kujt t'ja japë zemrën time. Të nesërmen, moti i keq e prishir i bashkimin tonë. Nuk e fash më korë drinën. Për të ndjekur historitë e tjera, bëjeni kanalin subscribe. Faleminderit që ndjekët historinë time. Nëse ju pëlqeu historia, bëjeni videon like.